Fondi i bibliotekës kombëtare pasurohet me një mori librash në gjuhën ruse, dhuratë e ambasadës ruse në Tiranë. Drejtoria e bibliotekës Persid Aslani vlerësoi këtë dhuratë si të çmuar për nga përzgjedhja e autorëve dhe titujve. Përmbledhje librash dhe studimesh që reflektojnë leximet më të fundit dhe thellimet më të fundit në lidhje me disa nga pamjet moderne të shkencave filologjike, të shkencave kulturologjike, por dhe atyre të marrëdhënieve ndërkombëtare. Ambasadori rus në Tiranë Aleksandr Karpushin e cilësoi bashkëpunimin me Bibliotekën Kombëtare, një dëshmi të vlerësimit që ka Rusia për letërsinë dhe kulturën jo vetëm shqiptare, por atë ballkanike në tërësi. Ne znajmë që vetëm gadu ispolnilos 95. Disa prej librave kanë të bëjnë me çështjet të origjinës dhe të zhvillimit të gjuhës shqipe, domethënë janë lidhur në mënyrë të drejtpërdrejtë me gjuhësinë shqiptare. Dhe më duhet të theksoj se Kushtetuta e Rusisë garanton çdo populli të Rusisë të drejtën për zgjedhjen e lirë të gjuhës së komunikimit dhe të edukimit, dhe çdo gjuhë të popujve të Rusisë është mbrojtje të shtetit rus. Ambasadori Karpushin dhe drejtori Aslani nënshkruan një marrëveshje për vazhdimin e bashkëpunimit mes dy palëve.